Përshëndetje të gjithëve. Unë jam Pranvera, për ata që vinë për herë të parë në kanalin tim dhe u riktheva me një seri video tutorialesh të tjera, të cilat I dedikohen komplet gjuhës italiane. Do flasim për një nivel bazik të gjuhës italiane me një metodë shumë praktike dhe shumë që është të bën të mundur që juve të mësoni të flisni shpejt, sigurisht përfshin edhe gramatikën, por është shumë e pasur në fjalor, më ju mëson shumë fjalë të reja dhe është një metodë shumë praktike për t'ju bërë juve të flisni sa më parë gjuhën italiane. Ky kurs do t'i referohet të gjithë nxënësve studentëve apo të gjithë njerëzve që janë të pasionuar pas gjuhës italiane për ta filluar ta mësojnë nga fillimi duke nisur që me alfabetin që do ta trajtojmë në mësimin e sotëm. Gjithashtu, zhvillimi më tutje I këtij kursi do t'i pajisë me njohuri të gjithë ata persona që dëshirojnë të mbrojnë nivele të ndryshme të diplomës së qelit. Pa humbur kohë, do të fillojmë me mësimin e parë. Lezione numero 1. La tema di questa lezione è i primi contatti. In questa lezione tratteremo la comunicazione. Come ti chiami? Mi chiamo. Di dove sei? Sono di. Qual è il tuo numero di telefono e qual è il tuo indirizzo? Contattate para. Në këtë mësim, do të trajtojmë pjesën e komunikimit. Si quash? Quhem. Nga je? Jam. Cili është numri jot të telefonit? Kush është adresa juaj? Veç komunikimit, në fund të çdo mësimi, do të trajtojmë dhe gramatikën. In questa parte, la parte della grammatica, tratteremo i pronomi soggetto, io, tu, lui, lei. Il presente dei verbi essere, avere, chiamarsi al singolare. Tratteremo l'alfabeto, gli articoli determinativi, il e la, gli aggettivi di nazionalità e gli interrogativi, come, di dove, qual, anche i numeri cardinali, da 0 a 20. Në këtë pjesë do të trajtojmë përemrat subjekt vetor, pra përemrat vetor, unë, ti, ju, ai, kohën e tashme të foljes esere, jam, kam, quhem, në numër njëjës, alfabetin, mënyrën shkruese il dhe la, emrat kompozit, format pyetësore si, nga, cili dhe numrat kardinal nga 0 deri në 20. Fjalori në këtë sesion do të jetë il vocabolario. Ciao, përshëndetje. Buongiorno, mirëdita, mirëmëngjes. Buonasera, mirëmbrëma. Buonanotte, natën e mirë. Arrivederci. Mirupafshim. Piacere. Gëzohem, kënaqësi. Skuzi, më falni. Signor, signora, zotëri, zonjë. Indirizzo, adres. Italiano, italisht. Mi chiamo, quhem. Avere, kam. Numero di telefono, numri telefonit. Essere, jam. Scrivere, shkruaj. Këto ishen disa nga fjalët e fjalorit në këtë leksion. Sigurisht do të kemi do të mësojmë gjatë zhvillimit të mësimit dhe shumë të tjera. Fillojmë pa humbur kohë me urdhrimin e parë. Cominciamo senza perdere tempo con il primo esercizio. Ciao o buongiorno. Përshëndetje ose mirëdita. Ascolta e completa i dialoghi. Dëgjo dhe plotësojmë dialogjet. Për këtë ushtrim, do të dëgjojmë një audio.
dhe më pas të përpiqemi ta trajtojmë së bashku. Buonasera, signore. Buonasera, dottore. Ciao, Giorgio. Ciao, Anna. Ciao, Paola. Oh, ciao, Francesca. Buongiorno, professore. Buongiorno. Atëherë, nga dialogu që dëgjuam, do të plotësojmë vendet bosh me imazhet, me kuadratat, tekstin që ndodhet në kuadrata. Buonasera, signora. Mirëmbrëma, zonjë. Cilin nga alternativa do të vendosim? Ciao, Giorgio. Buongiorno. Përshëndetje, Giorgio. Mirëdita. Oh, ciao, Francesca. Oh, përshëndetje, Francesca. Buonasera, dottore. Mirëmbrëma, doktor. Atëherë, në figurën e parë do të vendosim buonasera, dottore. Pra do lidhim këtë figurën këtu. Shohim bashkëbisedimin e dytë. Përgjigja është ciao, Anna. Atëherë, cila nga përgjigjet do zhvendoset te kushtrimi? Atëherë do zhvendoset ciao, Giorgio. Ciao, Giorgio. Ciao, Anna. Shohim më poshtë. Ciao, Paola. Oh, ciao, Francesca. Ja, te ke kemi. Dhe mbetet vetëm buongiorno. Buongiorno, professore. Buongiorno. Kjo ishte zgjidhja e ushtrimit të parë. Shohim ushtrimin e dytë. Scusi, lei come si chiama? Më falni, ju si quheni? Abbina i dialoghi ai disegni. Abbina do të thotë përshtat. I dialoghi, dialogjet, ai disegni me figurat. Dialogjet ndodhen në këtë pjesë, këtu. Pasi të dëgjojmë audion, ju do të plotësoni dialogun me figura, do të plotësojmë bashkarisht. Ciao, sono Valeria. E tu come ti chiami? Alberto. E tu? Io, Cecilia. 2. Buongiorno, sono Giovanni Muti. Piacere, Carlo De Giuli. 3. Scusi, lei come si chiama? Franca Gucci. E lei? Anch'io mi chiamo Gucci, Paola Gucci. 4. La signora Genovesi? Sì, sono io. E lei è il signor? Ragazzi, Marcello Ragazzi. Tani, përshtalsim dialogjet, cila do t'i përkthejmë, me figurat. E nisim me dialogun e parë. Ciao, sono Valeria. E tu come ti chiami? Përshëndetje, jam Valeria, po ti si quash? Alberto, e tu? Alberto, po ti? Io Cecilia. Atëherë, figura e parë përputhet me shkronjën, ja po e bëjmë shëni, me shkronjën A, këtu. Shikojmë dialogun e dytë. Buongiorno, sono Giovanni Mutti. Përshëndetje, jam Giovanni. Piacere, Carlo De Giuli. Gëzohem, Carlo De Giuli. Cili nga figurat i përshtatet dialogut? I përshtatet figura C. 3. Scusi, lei come si chiama? Më falni, ju si quheni? Franca Gucci. Franca Gucci. E lei? Po ju? Anch'io mi chiamo Gucci, Paola Gucci. Edhe unë quhem Gucci, Paola Gucci. Atëherë, dialogu 3 përshtatet me figura B. Dhe e fundit mbetet figura D. La signora Genovesi? Zonja Genovesi? Si, sono io. E lei è il signor Poja Mun. Dhe ju jeni zoti Ragazzi, Marcello Ragazzi. Ragazzi, Marcello Ragazzi. Dhe figura i përshtatet, ushtrimi përshtatet figurës D. Shohim më poshtë ushtrimin. Cosa dici quando, çfarë thua kur ti prezenti? Çfarë themi ne kur prezentohemi? Atëherë kur prezentohemi, themi sono pranvera, sono Valeria. Dhe përshëndetje, për shembull, ciao, sono Valeria.
Chiedi il nome con il lei. Duhet të dim që në gjuhën italiane, ashtu sikur se në të gjitha gjuhët e tjera, kemi dhe mënyrat e të drejtuarit në formën e kortezisë. Si që kemi ne në gjuhën shqipe që drejtohemi me ju, dhe në gjuhën italiane është forma e kortezisë kur i drejtohemi njerëzve të cilët nuk i kemi shumë të afërt apo që janë më të rritur se ne në moshë. Atëherë, chiedi il nome con il lei. Pyesim për emrin me ju. Atëherë, si mund të themi? Përgjigja në këtë rast do të ishte Come si chiama? Oppure Lei come si chiama? Në qoftë se do të pyesim për emrin me ti, atëherë do të themi Come ti chiami? Kush janë shprehjet? Ushtrimit? Quando ci presentiamo? Quando io mi presento, dico Kur unë prezentohem, them Ciao, sono Pranvera Përshëndetje, Jam Pranvera. Quando chiediamo il nome con il lei, diciamo lei come si chiama? Kur pyesim për emrin me ju, themi ju si quheni. Quando chiediamo il nome con il tu, kur pyesim për emrin me ti, diciamo come ti chiami? Themi si quash. Siç thamë në fillim, kur prezantuam përmbajtjen që do të trajtojmë në këtë mësim, specifikuam që do zgjidhojmë foljet në tre veta, io, un, tu, ti e lei, pra tre vetat e para numri njëjës, të foljeve essere, avere e chiamarsi, të foljeve jam, kam dhe quam. Io sono, un jam, io mi chiamo, un quam, tu sei, ti e, tu ti chiami, ti quash, lei e, ajo është, apo ju jeni, në formën e kortezis, lei si chiama, ajo quat. Ni do të kalojmë e alfabetin. Alfabetin do të dëgjojmë një audio. 4 A B C D E F G H I L M N O P Q R S T U V V Z K W X Y Alfabeti i gjuhës italiane ka gjithsej 26 shkronja, të cilat 5 janë zanore. Zanoret janë A, E, I, O dhe U. Gjithashtu në alfabetin italian janë dhe disa shkronja të huaja që sigurisht përfshihen brenda 26-s, që janë J-ja, K-ja, W-ja, X-i dhe Y-i, që quhen përgatitësisht I lunga, K, W, X, Y. Tani do të dëgjojmë fjalët e mëposhtme në ushtrimin 6 të shqiptimit të shkronjës C dhe Q në gjuhën italiane. Më pas do t'ju jap një rregull, të cilin juve duhet ta mbani mend dhe më shumë e thjesht pastaj të shqiptosh dhe të shkruash diferencën ndërmjet C-s dhe Q-s. Ascolta le seguenti parole e ripeti. Dëgjo fjalët në vijim dhe përsërit. Kafe, kafe. Piacere, gëzoam. Spaghetti, spaghetti. Gatto, maca. Ciao, përshëndetje, se mirë pafshëm. Cinema, kinema. Kitarra, kitar. Gelato, akullore. Giornale, gazet. Formaggio, djath. Kane, qen.
zucchero, shesher, medico, mjek. Tani duhet t'ju them pak rregullin e gjuhës italiane në shqiptimin e gërmës c edhe ç. Shkronja c e gjuhës italiane shqiptohet si k e gjuhës shqipe përpara të gjitha shkronjave, pra përpara të gjithë bashkëtingëlloreve dhe zanoreve, përveç shkronjës e dhe i. Shkronja c përpara zanoreve e dhe i shqiptohet si ç e gjuhës shqipe. Për shembull, kane është c e shoqëruar nga zanorja a. Piacere është shkronja c e shoqëruar nga zanorja e dhe këtu në këtë rast shqiptohet si shkronja ç. Pra edhe një herë, shkronja c e gjuhës italiane përpara bashkëtingëlloreve dhe zanoreve shqiptohet si k gjuhës shqipe përveç zanores e dhe i. Përpara këtyre dy zanoreve, shkronja k e gjuhës italiane shqiptohet si shkronja ç e gjuhës shqipe. Pra shkronja c më falni, e gjuhës italiane shqiptohet si shkronja ç e gjuhës shqipe. Po njëjtë rregull vlen dhe për shkronjën g. Shkronja g përpara zanoreve e dhe i shqiptohet si ç e gjuhës shqipe dhe përpara të gjithë gërmave të tjera shqiptohet si g e gjuhës shqipe. Tani kemi një gjë për të sqaruar, po të vëmë re fjalën kitarra, po e shënojmë pak. Atëherë kitarra nuk është e shoqëruar nga ia shkronja c, ha, dhe shqiptojmë k. Atëherë shkronja c, gjithashtu ky rregull vlen dhe për shkronjën g, që të shqiptohet si k e gjuhës shqipe kur shoqërohet nga zanoret e dhe i, duhet patjetër të ndërfusim në mes shkronjën h. Pra, nëse duam të shkruajmë k, duhet të shkruajmë patjetër c, h dhe e. Kjo është shqiptohet si k. Në qovë se duham të themi që, atëherë të shkruajmë c dhe e. Kjo është që, si që e gjuhës shqipe dhe kjo është si k e gjuhës shqipe. Për shumbu, dzukero, po të vini re, dzukero, apo kitarra, janë të shëshuruar nga zanoret i dhe e, ku shkronja c supozohet të lexohet si që e gjuhës shqipe, por, ka hën dhe shkronja h, bën të mundur që ky rregull gramatikor, pra bën të mundur që shkronja c të shqiptohet në këtë rast edhe para zanoreve i dhe e si gërma k e gjuhës shqipe. Po një të rregull vlen dhe për shkronjën g. Gjornale dhe spaghetti. Pra ka një h këtu që nën kupton se do shqiptohet si g e gjuhës shqipe. Dhe me këtë pjesë të shkurtër gramatikore do e mbyllim këtë mësim për të parë së shpejti në leksionin e radhës. Ju falenderoj dhe mos harroni të bëni subscribe në kanal, sepse do vinë shumë mësime të tjera si të gjuhës italiane, ashtu edhe të fushave të tjera. Allora vi ringrazio per la vostra attenzione e vi aspetto alla prossima video. Vi auguro una buona giornata e ci vediamo prestissimo.